Ministria e Shëndetësisë Olgerta Manastiliu ka shpërndar pamje të spitalit Shefqet Ndroqi e kthyer prej disa javësh në një spital COVID-2. Pacientët që ronkojnë nga dhimbjet dhe mjekët që vrapojnë, është kjo pamja që ofrohet nga spitali. Nuk është për fol angë edhe stres si shkri që pra di. Ashtu që sot kemi mendu me ndaturisht që në kardiologu vetëm dy tableta. Një në mëngjes, një në darkë edhe me përcjet dy urejme. Kemi po glicemine. Problemi e që shkëputit në oksigenin se këta, në oksigenin terapi, me parametre e ok, në se të shko në atje, në se të shko të këtë. Sa qonë, në dhe një të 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 njëmë. Se sa një patë vetë në shkru, shkoj ke 79, 90, 90 dhe kështë edhe në 75. Në të 4 vajtë. Në? Dita që ka ardhë, ka ardhë tampon pozitiv. Në të vila të. Këtë në i vjetë. Në popullë i në të të shumë. Ja, si ke qenë të gajtë të rrëzë. Faleminderit. Si ke qenë bro? Pa temperaturë, pa febrile ka qenë. 4 ditë? E di, 4 ditë ka marrë dhe ti sot po më shef mua. Në në kanë qa përdo në të qatë. Po të rrëzë të katë, të qenë të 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 Nu, jeni të mrekullueshëm gjithë. Asnjëherë mos mendoni se kjo smundje është e lehtë, është shumë e rëndë, është shumë e vështirë. Të gjithë top smundje që janë këtu kanë qenë fizikë, i shëndosh dhe trupat e shëndosh, por në një moment janë në vështërsi me jetën e tyre.